Policia vendore ka vënë pranga një 60 vjeçar, sipas uniformave blushtit të asim iniciale BM banues në Shkodër, pasi nga kontrollat dhe verifikimet e kryera u konstatua se kishte ndërhyrë në macin e energjisë elektrike në biznesin e tij. Gjithashtu, për këtë rast u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimin e gjendjes të lirë për dy punonjës të OSHE Shkodër, shtetësit iniciale LN 61 vjeç dhe ES 40 vjeç, pasi dyshohet se kanë shpërdoruar detyren duke mos e raportuar shkeljen. Po ashtu, u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimin e gjendjes të lirë për shtetësin iniciale BK 55 vjeç, banues në Shkodër, pasi nga kontrollat dhe verifikimet e kryera në bashkëpunim me shërbimet OSHE-s, u konstatua se kishte ndërhyrë në macin e energjisë elektrike po në banesën e tij. Po ashtu, referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimin e gjendjes të lirë për shtetësin iniciale AD 50 vjeç, banues në Shkodër, pasi ka kryer punime ndërtimi pa leje në biznesin e tij në fshatin Pulaj Plazh. Specialistët për hetimin e krimeve ekonomike financiare pranë drejtorisë vendore të policisë në Shkodër kanë referuar materialet dhe kanë nisur procedimi në gjendje të lirë për shtetësin iniciale AH 34 vjeç, banues në Shkodër, pasi kryente aktivitet financiar në një call center pa u licencuar. Specialistët e sektorit të policisë rrugore referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimin e gjendje të lirë për shtetësin iniciale GB 24 vjeç për një 14 vjeçar dhe një 17 vjeçar, pasi u kapën akset të ndryshme rrugore duke drejtuar motomjetet pa leje drejtimi. Materialet procedurale i kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për të gjitha veprimet e mëtejshme.